e përgëzoi kryeministrin e Kosovës, i përgëzoi autoritetin e Kosovës për sensin e vetëpërmbajtjes dhe për dëgjimin e aleatëve që sugjeruan një shtyrje 30 ditore, jo për të ndryshuar marrëveshjen, por për t'i dhënë kohë kohës për të sqaruar nëse ka nevojë të sqarohet çfarë do qoftë, në mënyrë që kur marrëveshja të hyjë në fuqi mos ketë probleme të saj natyre. Këto situata tregojnë pikërisht pse duhet Ballkani i Hapur. Këto situata tregojnë pikërisht pse Kosova duhet vjedhet ulët në tryezën e Ballkanit të Hapur. Me presidentin e Serbisë marrëdhënia miqësore nuk më ka penguar dhe nuk më pengon të ndahem aty ku nuk jemi dakord. E dëgjuat kryeministri? Nuk është e njëjta gjë, po parimisht është e njëjta gjë. Spanja ka arsyet e veta që ta lexoj ashtu siç e lexon marrëdhënien me Kosovën. Po kjo nuk e pengon absolutisht fare Spanjën që thot ne jemi për liberalizimin e vizave për qytetarët e Kosovës. Ne mendojmë që është shkelur e drejta ndërkombëtare. Prandaj, nuk mund të jemi në favor të këtij pranimi. Dhe këtë e themi me gjithë respektin që kemi për popullin shqiptar. Pra, është diçka që neve nuk e ndajmë më. Është një opinion që nuk e ndajmë qeverinë shqiptare. Po kjo nuk do të tregon, nuk tregon që në kuadër evropian mos të jemi në përkrahje të punës të përfaqësuesve të juaj dhe nuk do të thotë që ne nuk e nxisim dialogun me Prishtinën për t'u afruar ndaj Bashkimit Evropian. E përgëzoi